E që është të bre bacë, vallaj? Bac, Fuj, po, ti po thu krejt mirë me kone atë heshit s'u konë qash femnat. Po a jeti i pajtimit si gjenerate jotja që po bojnë femnat ditë sodet, operacione plastike, trupit, ftyres, Po, bac, po, pasha Zotin, pinida që po thojnë jo, e janë bo krejt njëhite, mos me rregullu, po qëre, shka po thët baci, kerrin mos me majt, e mos me la, mos me nejt gati dryshket e prishit. Sa ma shumë me rregullu vetin, me ndreq vetin, edhe me fejo, sa ma bukur më dok, është ma mirë, baci jam. Pse mos me rregullu nëse e ka një dham jashta, një hunë të shtremta? Po i vallaj bre, që shka po thet baci, në gjë unë e do gra, në gjenerate e jemja, e kanë pas hunën e madhe. Pasha Zotin bac, kur son janë martu sherri që asaj hune. A do më martu me ku më ditë far hajvanin fëmi me shku në artake, pse veç e ka pas hunën pa kryl. E sot, a orë mundësia shkon e drejto hunën, bash që ja hun shtremtja, shkon bohet manikenje, me e mira. E pse bas mes me drejto hunën, a orë mundësia, po bohen të hishme, pse me prish jetën për një hunë? Shumë orë kohë e mirë, po i vallaj po zbukuruhen. I në gjë, një kaj shike jeme e ka pos dhëmë të qunë, pak të mdhaje nga ota. Kur s'na martu e vredunja, i theshin shehidje dhëmësja. Me sot e atë dit që pasha Zotin ti shko kjo ku. E me t'ja marrë, e me t'ja drejtu dhëmë të saj. Pas mihri e broha nuk ka ko me e hjeshme. 2 metra kon si pehri, e heshme, ngjyrën e mirë, e zezë, ftyrën e mirë, po behani asaj, do dham jashtë. Po kush me qu me nrejs në atë kohë, bre bas dham? E mirë që po drejtohen hunat e, po nriqen dhamte, pe mushin ku po ka nevoje, pse ju? Po zbukurohen, a arë kohë e mirë, ku me arë kohë edhe ma e mirë. Qelat. E, së qelja me të pa martu këtë një herë. Profesorat, e se ma men bacë jem. Që ka flëkt, pe këtu hiti merë ke kojnë që të ke. Se u bëj ke kompleks. Si frym, keni frym, se kur bjesht i balicës, ja bëj ke fryma flëk, bacë jem, se po të keshtë ty, ti nuk zabes. Se s'kish kush mi mjell flëkt. Sa darë mundësia, pi mjellin flëkte, po jeshuhen e së qelja shku poshtë para lufte, bacë jem, për shka për i tru flëk. E sot pi mjellin, po jeshuhen 10 vjetë ma i ri, po kalzën me flëkt mjellta. Bile sot, baci jem, që shka bëhet thet baci? Me të po dikush hunën shtremt edhe flëk qel, marrët me të ardhë. Sa orë mundësia bac, shkon i mjell flëk, 1500 evra, e drejto hunën, e ma vetin, do kesh pak ma zëtni bre, e une pajtohna fort, edhe jam i knaqën me situatën e sodit.